Beleza. Să du-te neam, păticeasă. Nu, dă! Tu o să vei les, les, castraveți? Sau Eta ros, leții-ni! Tăie, cetaș. Tăie. Cu câșmet. Lăiet, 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 lăiet. Hai de aer, cuft. A, ce se o pieță așa poști. Roș, roș, zicam. Roș? Roș, roș, zicam, roș. Nu se dă ștruă, te co, roș mă se cit ne parc. M-am zel mălint, Gjuje! Qërë ne... Pasha zotin ka që bëtëm. Zotin mat. Që që bëtëm? Kur një tem pa lut... Ue, në lut? Pa letra... Pa gjithë, gjithë, gjithë. Pa në tresh, letë. Pa pare ka qëtë me lut. Tresh? Tresh. I miro, i miro kjo, i miro, i miro. Bërë qëtë vërst. E drejtë qëtë për lafë. Si jetu luajt sha? Shka për motër, shtu atë si jetu sha? Jo, asë nuk dimile. Për të zama i vaka një shtatë. Zibence, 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 dhe unë gjermanisht. Ajde zibi. Zibin, cfaj. Këshyri pak letët, këshyri të pak letët. Këshyri jarëmëne, këshyri caj, këshyri pak. Masi këshyri letët, këndan. Hajde për qëtë mo. Qëtë mo, se. Në unë shja të bënë, a? Mere i pikë. A, sa unë të s'po ma dojë. A, dorën e fare kështë të drejtë që të hanë të gjuhë, mërë. Ose të hanë qikën. Me shka dhe të shpija e? Jo, me shfarë. Me shka dhe të shpija, thuj. Me shashni, thuj, parim. Me shashni, parim. Shpiju për zhejzë në ahitë, se... Edhe pra unë një midë dhejnë pasë, që është. Mere! Shë dhe brederën që anë e naj po që kë... Na mërdhin mërë, dhe është në mërë e kaftë e rratë diçka se na mërdhit pej gjysës nocë këtë në janë e hernjë o hernjë. Shtaqë, ta ho këtë shtaqë. E hanë, e hanë. E hanë të e hanë. Vëkër, nëmsh. Ko me të minë fëtë. E hanë. E hanë për shëzëtë. Zuj mërë ma gjuhe letër të drejtë që të përljohë. Letës nuk kam ka shkoj mo... që? Pas që? Oj, kukë kërë dojnë. O, e më shedi kë. S'kesha ka shkoj t'i final letërat. Që e qëtë? Klasë. Ej, qëtë? Klasë. Ej, pështurë. Falë pështurë. Këshëri. Këshëri. Ata, ti e pesi ta muarë gjosin e shtotëshin. E, o, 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 qështë, në s'kesha, dhe o dashke me lume në diçka. Hajde. A mi borët? Jo, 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 ka dalë që u jem shtu e 99 një amune. Sa e kite? Qëri, qëri letë, qëri tre lingun. Qëri, qëri, gjosht e kodra vjetë, 15 i këm. Qëri, 99. Qëri, 9. 99, ne 43 jemi letë. Jo, jo, bëri pare të këtu, ka pëjtë qënë. Ka ka pështurë këtë varë. Për vërë, lojë. Shkronë se në pëhinë. Për hinë i në të nëmë. Për shkronë, ha momen, ti për shkronë. Kënë në të nëmë, ti për të mështë. Jo, për vërë, lojë. Për hinë në të nëmë, ne ka të pëhinë. Edhe ti, për bëti hava. Qka bëti hava? Për bëti hava. A tysh, një tysh. A fosë Duhem nëzët letë. Në është? Nëzët lirë, nëzët. Litrat? Në është helë. Në është helë, është helë. A po me lëjtë cikore? Dhe zë sa dush. Hajde. Qërë? Qërë mërë ku e prejnë? A, sen më liti, më hdjo lajri, që një jahe. O, po. A di kërë këm lëjtë, thë? A di kërë? A di kërë? I fort ka ke letë sonë dhe i fort. Qaj që jam? Qaj që jam? Një, dy, tri, katra, pes, gjash, shtot, tët, tët, edhe një. E vallë, hinë ka që pëtër. Valla letë së për të bëjka puna së gjaferin që e preve. Nështë.
Ves po pa dej tredinga. Lebra, po qa me qyru? Po lebra, Allah, i le. Qyri ata tina, pas kërku me zikë qërë, po. Qaj që jam? Aj, keci. Lebra, Allah, i. Qyre, qik. Lebe cigarrën me mura, Allah, lebe sa kajtë unë. Njo ta mura se me jetan pa të. Qitas se ti marë pare të dejtë cigare. Lebra më si këshirë? Këshirë për bra burë? Më si jaf cigare se ta mërë zari në e nësë. Ane? Qërë në zgatët këtu si gugut. Qërë bra burë? U e paska më në dhe i tredje? Ja, kamarakti, kamarak. Qëto se paska më pare? Heç! E këshirë hamomin. Qërë një rospi. Mere. Me qasë të luta, së deshte. E vëllohen nështë. Gjoshqe. Së më duhet. Nënë shadën. Nënë shës. Në tësh. Në tësh. A të që e... A i e mirë? Mirë. A i e pështuën lëj? Unë për mua është. Unë për ty? Ba. E vëllohen. Këtë dësh. Qash mirë. Ma ke shti ki dysh, që po s'ti ke dit me bo. Fure, fure, a? Fure? Po. A jenë që aty tre dysha? Tre pika? Shtot, Gjaferi, Nonshi, Leqi, që kjo ti që kont pej dillin, në gjehu so i e. Që dysh, ape? Këse sa më leshen dhe ti këshyre. Qka u bo? A, a. Plejtar s'ta dush. Po ta vizatej që tu i ka pësht mal, mat mal se që i e ki i ngryje. Ly, homo të në qiluj me ty mat pare. Po për dëmo? Ja. Që për dëmo? Cëllat kënë që të të letë, që të pagu e lëjnë se kjo e dhe pare ti komi qirot. Shka marrë këtu shme që. A dëni cëllat ke 5 e letë që të? Që ke vrona. A, që e re, e re, ja ka vijel bollit. A kje pare? Epe, dyshmi e mori. Se... Ha? Se e qëtë shë? Eshë, nëftë e nënë shke pro burë. Nëftë e nënë? Nëftë e nënë ke. Nëstër pro ma deri në syfyr, tërë dhe sejdën, verin e bollit edhe hajdi me bobe, me bobe e mas me lutri korma. Ja. Me ty, ja, e. Edhe ha kifin. E ty me me lutri, ja. Hecë, pare, kom, edhe nëstër pro ma me lutri me ty, derit lëllësh. Në është ta. Hajde ti gjë paguaj. Asfalti ti të lidhën po zgjesh. Pa dysh pa. Na ofta nënkë, na ofta nënkë. Ja, drejt. Ne çe, çe na na lish po na. Ne çfarë bota? Ha? Çfarë bota? Mo çu me të shpejt.